si një hotel luksos në Sicili u bë destinacioni më i kërkuar vetëm nga një serial i HBO. Si zgjidhet skema e një seriali apo një filmi dhe nëse zhvillohet në një hotel luksos, cili mund të jetë ndikimi për këtë? Me vila të bollshme, baroke, kopshte egzotike, peisazhe dramatike, art të lartë dhe një atmosferë magjepsëse, Sicilia është mjedis i përsosur për sezonin e dytë të komedisë së errët të HBO The White Lotus. Seriali vlerësuar me çmim ndjek aventurat e ngatëruara dashurore dhe ndonjëherë të rrezikshme të pushuesve të pasur që qëndrojnë në pallatin e bukur të San Domenico, një vend pushim me pesyje i operuar, operuar bukur në Sicili. Të ftuarit në hotelin imagjinar, hoteli me të njëjtin emër të serialit të rinë në balkone të ngrohta me pamje nga deti jon, ndërsa shijojnë cappuccino dhe brioche të ngrohtë. Xhirime për 2 muaj në hotel, dhoma me lirë kushton $1,400 nata. Për të portretizuar këtë përvojë luksoze, HBO bleu San Domenico për 2 muaj, duke filluar nga shkurti sipas një zëdhënësi të komunizmit të hotelit. Një sipërmarrje e tillë duhet të ketë kushtuar shumë shtrenjtë, duke patur parasysh se një epror, një nga më të lirat, nga 111 dhoma totale të hotelit kushton rreth $1,400 nata, sigurisht që ka edhe shumë më të shtrenjta si suita Princess Celine, e cila ka një hol dhe salon të veçantë dhe kushton më shumë se $6,200 nata. Rezervimet u rritën në qiell pas transmetimit të emisionit. Rezultatet flasin vetë, resorti ka ngjallur natyrshëm interesin e shikuesve që kur sezoni i dytë u shfaq premier në 30 tetor, sipas stafit të hotelit dhe drejtuesve. Lorenzo Meraviglia, menaxheri i përgjithshëm i San Domenico, ka thënë për Daily Beast se ndikimi i serialit me në pronotim është i dukshëm. Ne e prisnim këtë deri këtu. Megjithatë, nuk ishte shqetësimin kryesor kur vendosëm të punonim me HBO, u shpreh Meraviglia. Interesi vjen kryesisht nga tregu amerikan dhe megjithse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë gjithmonë një kartë e fortë për ne, do të thosha se seriali ka bërë ata një lojtar edhe më të fortë.